Andi Artani shihet në krahët e Sara Malaj. A e tradhtoi miqësinë e Adheut në një farë mënyre? Prej ditësh, Adheu dhe Sara nuk janë më bashkë. Çifti i dha fund lidhjes së tyre dhe e para që e konfirmoi këtë ka qenë Sara. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ato kanë pranuar se nuk janë më me njëri tjetrin, ndërkohë që na kanë habitur të gjithë me një tjetër deklaratë. Ai shkruan se ju ka vënë vizën disa personave që i konsideronte si vëllezër, por që ja kanë punuar pas krave. Dhe siç duket, kjo do të kuptohet për djalin nga Kosova, Andi Artanin. Ky i fundit dje u pa në shoqërinë e Sarës dhe vëllait të saj, e duket se ky fakt e ka irrituar Adheun.